Përshëndetje të gjithëve, pas 123-shit që bo merë në galume, sot kemi këtë W124-ën, kjo është e veçantë, është 300E, për është komplet me badikit original të AMG-s, është e vitit 87, më thonë versioni para faceliftit W124-ës, shumë ngjyrë e bukur, kjo ngjyrë bëqelli, si që thash badikitin e ka të AMG Hammerit, originale. Kjo është me disë që monoblok T55-ës, W210 modelit mrapa, T55 AMG-s. Edhe këto shumë disë të bukura, shumë pastra, me tjetër ngjyrë si makina. Edhe këtë bishtin mrapa e ka si të Hammerit spoilerin. Mrapa kolbin e ka të AMG-s, komplet look AMG, marmitat Remus sportive. Shumë makinë e bukur, shumë e veçantë. Është edhe më e fryme mrapa, që janë bo vetë, me njajt pak me 500 që i ka të amëm, edhe para i ka të fryme pak të dyja kratë. Shumë makinë e bukur, kjo është ndër gjeneratat më të bukura të e klasit. Ta shohim edhe motorin tani. Kjo ka motorin më 103, 6 pistonsh, 3 mish në linjë, me 180 kuhe fuqie dhe 255 Nm. Stok është, nuk është bo si gjo përveç e filtri sportiv. është vu edhe kjo strat bari kuq aty sipër që e shifni. Ndryshe nga 123, këto 124 që janë edhe me ABS, pak më të sigurta. Këto kanë pas edhe këtë fshirësën e xhamave, po mono wiper. Inovativ ka qenë për kohën edhe kjo, e veçantë, po i maj mend që heret, tjera të gjitha me 2, kjo me 1. Kjo është edhe me fshirëset e dritave, edhe fog lights i ka funksionale, edhe logon AMG-s në fund. Kjo është e bua me porosi si badikit, nuk është se është i sajum, është tamam ka ardhur nga Amerika badikit i kësaj. Tani ta shohim edhe interiorin, edhe kjo është e veçantë edhe në interior. Direkt është me sedile elektrike, të pjesët e drunit, i ka karat dushat e LED, interior në ngjyrë krem, shumë i bukur. Kilometrazhin e ka të AMG, timoni është Ital Volanti, kjo ka prodhuar edhe timonat AMG-s, vetëm këtë pjesën këtu lexo AMG e AMG-s, po i lloj është. Çdo gjë tjetër isoj është një dizajn. Edhe kjo është me kondicioner, ka këto që ul sendilet mrapa. Tu ka këto që kontrollon klimën, kasofoni se ka të vetin, tu ka të cigares, është edhe me telefon që ka pas opsionale, kontrollon xhamat, edhe këto pasqyrën për kranin e shoferit e ka kështu manuale, për pasagjerin e ka më të shkurtër edhe kontrollon këtu si W123, ka këtë armresting këtu në mes, sedilet e rehatshme, edhe këte për storage këtu, glove boxin, e ka edhe me cup holders, 2 copë, edhe kjo është me baxha, shumë e bukur, shumë e pastër, nuk edhe kjo s'ka plasaritja si gjo, 91.000 milje, akull, komplet shumë e pastër, çdo gjë shumë e pastër, edhe tapetat, kjo i ka të AMG-s, para, të veçantë, edhe këto door sill i ka me logo në AMG-s. Tani ta shohim edhe mrapa, çazhur me bodera. Këta janë për me bo ASMR video, që janë ato që bëjnë kualitet. Shumë veçanta, tapiceria shumë e pastër e veçantë. I ka me këto piping, me këtu shumë veçanta. Ai që ka pas tek Arxhulek, hapësirë ka, tashi to makinat e sot janë pak më të mëdha, po kjo ka, nuk është keq, ka vend. Ka edhe këtë armresting këtu në mes, shumë e rehatshme, si divan është dhe kjo, shumë makinë e rehatshme. Xhamat elektrike edhe mrapa, i kontrollon aty, kontrollon këtu, edhe këtë për cigaren e ka këtu, shumë e pastër si tapiceri, shumë cilësore. Ka qenë drejt e kjo, drejt W124, bëjnë si se ka pas tull kualitetin akoma. Këtë periudhë ka pas fillu të dalë Lexusi, po ka qenë akoma mirë. Edhe i kuriozitet se Devisi, kur e ka ble,
Ai pronari që i fundit domethënë që e ka marr, ai ka fillu i ka ndjek kush e ka pas përpara. Edhe këtë kishte porositë se makinë pronari dealershipit ku është blek për gocën e vet për herë të parë, edhe është edhe firma ati Bobit që atëherë, edhe e ka marrë. Kjo ka edhe toolkitin e Benzit që ka pas atëherë, ka këtë për ma presionin e gomave, kjo, sa bar janë të fryme. Ja, toolkiti që ka pas. Toolkiti original. Ja. Se këto dhe makinash edhe mund të bosh e na e gjonë to me kaq toolkit. Te këto sot duhet me të fut OBD2-shin, se këto s'hynë në punë. Edhe timoni. Kjo është timoni original. Po. Devisi i ka bo komplet izolim akustik makinës, jo vetëm këtu mrapa, edhe të dyrt, në road noise, në zhurmën gjatë udhimit, ta redukton goxha. Se normalisht to janë bo ca vite edhe fillojnë e bëjnë zhurmë pak më shumë. Kjo është ajo që mat thellësinë e gomës. Po, kjo këtu mat thellësinë, kurse kjo mat presion. Ja ta shohim direkt. Ja, te kanalet këtu, ja ta mat thellësinë. Ta marrëm i gjira dhe këte. To akoma gazi është me kavo edhe për ta marrë gazin do i qik më shumë gaz. Jo si këto të rejat. Kjo është 88-ës, është versioni i parë. Pas një 2 facelifte, për një ka qenë 93-ën duket. Se këto W124 janë bot deri në 95-ën. Kabria mund të bot deri më vonë, deri në 96-ën, 97-ën. Shumë e bukur, shumë e rehatshme. Shkabin që jena mësu gjenerata jonë, jena mësu të i pa ylli aty në mes, kofanës, ka lezet. Kjo ka qenë tamam vazhdimësi e W123-shit, edhe mas kësaj ka shku për post në Benzi. Fatkeqësisht, se W210-a nuk ka qenë e denjë për ta zvendësu këte. Edhe si dizajn, është tamam shumë e bukur, klasike. Këta e ka bo Bruno Sacco, ka dizenju. Duket si katrore, po kjo në fakt është goxha aerodinamike, se është bo në tunel gazi, edhe është e veçantë. Nuk ka në koeficientin tash se disa ka koeficientin e dragut, fërkimit me ajrin, po për të qenë ka qenë eficient, LS 400. Edhe atë veçanta. Ajo që kaloi, pa të fillu, pa të dal atëherë në fillim vito e 90, edhe pa të dal me kualitet më të mirë se Benzi. Edhe Benzi nuk ka pas njëjtën cilësi deri kur. As sot se ka rrezik njëjtën cilësi. W210-a jo vetëm më shëmtuar pak si pamje, po edhe në cilësi ka qenë downgrade në përdorim të materialeve, gjonat ka qenë dobët. Ato mund të kenë fillu, se filloi Benzi me ca materiale, me ca fije që degradoshin e budalliqi që nga mesi viteve 90 të e ullë kualitetin, për kjo ka qenë akoma on top. Po ka pas dal Lexusi e pa të sfidu edhe pa të sfidu goxha. Ajo LS 400 për shembull ka pas benchmark W140-shin, edhe ka dasht me sfidu atë, kështu që ka ecë më mirë. Përgjigjet mirë. Veçse duhet më mësu me gazin. W124 janë bot diku të 2.600.000 cop. Edhe ka pas versione taksi goxhat këtyne. Kanë qenë makina të forta, shumë të forta. Dhe që ka pas versione të veçanta, ka pas E500-ën. 500-ën pastaj u bo E500. Ajo ka qenë edhe më e veçantë.
Ajo është bote fabrika Porsche-it, po inshallah na bie rasti na herë më e bë tamam review edhe flasim më gjatë, pa ajo ka qenë super e veçantë. Po edhe kjo, se tash është edhe kjo e do si do. 300 e me badikita MG, shumë e veçantë, shumë e bukur, makinë që edhe është klasike, edhe e përdor, edhe njerëz kënaqen kur e shohin, e pat atë me LS400 që na përshëndetje ai. Tërheq, kur e vend top, tërheq. Edhe ka këtë marmita të remus, bon një gjo pak zhurmër, është lezetshme. Jo shumë, po... Ka lezet. Ndryshe. Makinat kanë histori, tregoj histori. Çdo gjë që ka kjo, çdo sticker, çdo gjë tregoj historinë vetvete, çka ka kalu. Çdo pronare ka personalizuar nga pak për vete. Po jo çdo makinë arrin botë si kjo. Duhet me pas sa kritere të veçanta që dikush të merret, siç është Mordevisi e ta moje. Normalisht që ka kost, qefi e pasioni është të gjë, po mundësit janë një gjë tjetër, jo të gjithë i kena mundësit për të majtë makina klasike, se i bjetë mosh nga 2-3, se kjo nuk e përdor do të përdit për punte. Po, është diçka e veçantë, të përmbush me i farë mënyre të knaq. Edhe diçka që e mundesh edhe ma e trashëgu, pastaj e ma e lonë brezave në vazhdim. Se ti po e rumë, po e ma, që kur ta marrë e tjetëri e të mbajtme, po shkatrun këto, që të lim, makinat elektrike s'kan as karakter, s'kan as gjo, janë gjitha isoj. Kjo është tamam makinë moderne, me thonë drejtën, makinat moderne s'kan as gjo më shumë. Okej, W123 është i pak me ngathët, po kjo s'është keq fare, është kjo gja mirë. S'ka zhurma as gjo. I ka bo dhe atë izolimin akustik dhe visi shtesë. Më kujtova se di ishte na importim nga Japonia kur e pash, po badikiti kishte ardhë nga kompania, ishte kompania ED nga Amerika, që ka vuaj pronari për para. Tani ta bëjmë edhe një përmbledhje të W124-s 300e. Ishte ndër makinat më të mira që kam provu deri tani, më të veçanta, ngjyrën e bukur, interiorin, karat dushat e lehtë, gjitha këto gjonat, cross-coatin AMG, e bo eksperiencën më të veçantë. Ka shumë që shumë fansë në Shqipëri të W124-s, ka shumë që edhe i modifikojnë, edhe ajo pjesë është prapë gjë e bukur e veçantë, është këto swapet me 113-ën, çka kanë bo edhe me 113-ën kë me kompresor, shumë të veçanta janë edhe ato. Se cila ka të veçantinë e vetë, edhe ma kanë rritë akoma qefin për W124, edhe me gjetë nej që ja vle, edhe unë pse jonë të ardhmen, shoha ne jetin punët mirë, e kësha marrë një për qef i kësha majtë. Këto janë tamam makina pjesë të historisë, makina që nuk bonë mo, nuk prodho mo benë si kështu cilësie, s'ka për të prodhu mo në herë, s'ka maru e mua bet, nuk botë. Falenderoj edhe Erdevisin, dhe le edhe Instagramin e vetë, mund të ndishni aty për më shumë postime, updatime për të dy, edhe W123-ën e W124-ën. Si përfundim shumë makine veçantë, shumë e veçantë. Inshallah bëjnë ai 500 ose 500, tamam të bensit, që ka bë Porsche. Dhe ju falenderoj gjithëve që e pat video, falenderoj edhe Erdevisin edhe ju uroj gjithë mirat, mirupafshim.